Kjo është motra ime, voçkil. Drita ime. Sot ne do shkojmë t'i bëjmë jonës trajtime. Ka pak këte lëkurën adoleshente, kështu që do bëjmë një pastrim. Tell the world how much you love me. What do you mean don't know? No, okay, I do. I think my skin is Wow. much clearer now. Okay. I said tell the world how much you love me. You're talking about your skin. Well, I love you because you've made my skin clearer. Interes. Ç'është kjo? Interesagjia. Adoleshente, vetëm me interes të duan. Hi guys, shife qa na ka ardhë te Coini Mosaic Studio. Look, oh my god. Tani për ju që sa herë që unë postoj mozaikun, më thoni, jo po nuk them përgjigje, jo po ku e kanë dyqanin, e keni tek Coini Mosaic Studio tek Coin. Look, Meliolin, Rebecca Valence, so good. Look, kjo është Rebecca, amazing. Ja dhe fustani im I famshëm, gorgeous. Rebecca Valence është dashuria ime e momentit. I mean, kjo është, nuk kam fjalë. Yeah, it's like studio.